qeveria ende nuk pa ndanë mëndjen saj përket hapje së fushatës e rivlerësimit të pronave në vënd, gjash muaj nga depozitimi një nisme të tilë në kuvënd nga deputiti e mazhorancës Blerina Gjulameti, kuvëndi nuk as një afat se kur do të amiratoj dhe kur do të njës zbatimin. dërko agendet e tregut shprejnë të shqetsuar për këta amullit të kryuar e cila po kolapson tregun të tërsi. Më shqetsu është fakti se akoma nga Ministri e Finansave nuk është depozituar qëndrimi dhe oponenca institucionale nda i nisme. Një zvaritje tjil po thuese 6 mujore, shogjuruar nga një paqartësi mbi qëndrimin e Ministrisë së Finansave, shtuar edhe dyshimet e mundësi si një fushat e rivlerësimi gjatë një vidi zjedhor, jo vetëm që ka futur në një ngërsh total gjithë sektorin e pasurive të palueqme, por për më tepër, ka rritur në mënyrë të konsideruash me risku në një kolapsi në këtë industri. Qytetarët dhe bizneset janë në pritje të hapjes së fushatës, pasi ata kursejnë para nga tatimi që do duhet të paguajnë pas shitjes së një prone. Në pritje të këtij procesi, tregut po i mungojnë miliona euro. Sot që flasim, i gjithë zinxhiri i transaksioneve me pasuri e paluajtshme po humbet, përfshirë edhe shtetin. Por 9 muajt e parë të vitit 2024 janë argëtuar më pak se 2% e të ardhurave nga tatimi mbi fitimin kapital, duke sjellë një grop prej 56 milionë euro për të i mungesës a rëkëtimeve dhe nevojës ose jo për këto, një fakt e til duhet të shqetsoj këdo që kupton se rënja e besimit të konsumatorit, kolapsimi i tregut të rishitjes, ka efektet të sigur të domino mbi sektorin financiar, mbi sektorin e ndërtimit, atë të turizmit dhe mbi gjitha ekonomin. Fushata e rivlerësimit nuk po gjënë spatim, pasi Ministria e Financave por i shikon të shmimet e referencës së pronave në të gjithë vëndin, kërësisht në zona turistike ku interesi për shqitblerje është edhe më i lartë. Ndaj në pritje të përfundimit të këti procesi, do të hapet edhe rivlerësimi me një norm të atimi 5%.